puthi gjarprin, humbi jetën tragjikisht zjarfiksi. Një zjarfiks malajzian i cili u bë shumë i njohur në vend, pasi puthi gjarprin në një spektakël televiziv, ka humbur jetën pasi u pickua nga një kobër. Artikujt në mbar mediat vendase dhe në botërore pas puthjes së gjarprit gabimisht e identifikuan atë si një djalë i cili ishte martuar me gjarprin e tij të përkëdhelur, pasi besonte se ishte e dashura e tij e vdekur për shkak të ngjashmërisë së saj me të. Për fat të keq, imazhet e përdorura ishin në të vërtetë abuzare me gjarprin e tij manar. Dhe jo, ai nuk ishte i martuar me të. Abuzerin ishte trajtuar për të kapur gjarprinjt dhe shpesh thirrej nga njerëzit për t'i kapur ato në vende apo sheshe publike.